Orellanía y Saavedra. Vedra Cuir. Atiena Zun Posint Papeset. Apo Nata. Nata Cuir. Sopa Sopa Bermachin. Elisandra. Sandra Cuir. Aterifas Vedas. O sino com me grosto forte, de mim, mono zemer mori te esbazan. Tadi dai, se estama tão me dob, en na bonita partia de semi calibrão. Un, lugat, ia trazuna, trajim tari buitias de mierim, endem, Bibar pune malit me ui në zume dhe me këtlidh ma të pak naqë në ti stiti. Mali hesht, e në hesht je qesh. E unë huj, dhe në huj tjë des. Po unë kur heu, kur kom për të gjesh, apo më shta më par duhet të vez. O si nuk kam një grusht fuqishëm, malit që zbëzan, mu në zemër një anjevë. Ta shosi drirën nga grusht i parit shumë. Tu të knaqën, të knaqën të qeshë. More, por është bisë me vranë, e unë qeshë. Në togën time me prejnë unë prapë qeshë. Në gjitë e grua sime në honë pështynë të pabesën. E atër ranë përëndit ranë, pas kokës sime. Dhe 20 vjetë brejla në përrapsin e dukacinit. E të banë të mblakun ma shpina, prej dasmës në dasëm, prej lindjes në lindje, duke i madhënuar kullat në bërejhonat e roshkura, duke ngritur sërin e këti trollin bire steru, unë të banë gjiu i tjegu. E, Kristë më shte emri ime, Kristë më shte jeta dhe vdekje ime, të gjitha këmsore të agimeve të tjegura, e njohin vete në sytë e mi, let amaret e ndrydhur të të banit tim, let ëndrat iftat kësaj toke. E kujdojt fare mirë një kohë heku, kur erë një ordi kalosh si shte dalur bese, dhe ngullin në obore tonat e nemura, sigurët e vareve, edhe me sy plët u rejtje, dhe vran rrugët, dhe vran drejtaret plët ëndra, dhe në majat e thikave të ndryshkurat e tyre, vun zësht e kullave, zësht, që shkruanin me sjep dhe emrin e o gjaceve tona. Erdhe në tërë natin kaliruan e përqiliret e ahrëve, e rëmitën tokën gjerë në ujë, gjerë të fundi jetës në rëmujë.